Këshiltari Departamentit të Lartë të Shtetit Derek Tollet e ka shtyr vizitën që do të zhvillohet në Kosovë me një delegacion në Amerikanë në Balkan, lajmi është bërë bëri ditu këtë të djel nga Presidenca e Republikës të Kosovës. Këshiltari për media i Presidencës, Bekim Kupina, ka thënë për Radio Evropa e Lirë se vizita e cila do të mbahe më 30 korik me lideret e Kosovës është shtyrë për shkaqë objektive. Qollet e ka vizituar Kosovën edhe disa vendet të tjera të Balkanit edhe në janari në këti viti, dërko më parë, a i kishtë theksuar që shtetet e bashkuara do të jenë në pritjet të një propozimi nga qeveria e Kosovës për formimin e asociacionit të komunave me shumit serbe. Po ashtu në vitin 2013, Kosova dhe Serbia kishin arritu një marveshe për asociacionin dhe në vitin 2015 për parimet të themelimit të ti, në vitin 2015 gjukate e kushtetues e Kosovës ka gjithur se marveshja nuk është në harmoni të plot me kushtetutën. Serbia kërkon që Kosova të zbatoj marveshje të arritura, por qeveria e Kosovës ka deklaruar së është kundër një asociacioni një etnik.